Mirë mrama. Dhe ju përshëndetje të tome, që nga se më thonë, njeri ma i madhi për jetës qore. Po më kërcënojnë, ka më vro. E, no. A për i mea, po të një më vro, a keni për i mea. Po shfa, familjen. Mos po bëni hejgore, që s'pi marrë sen për i mea, burë. Ka në vratë ju dhe isa dhe burë. O tradhtarët popullit. Po edhe në desha, edhe të më vrafë dikush, edhe të më rrefë dikush, nuk des tradhtar si jo, kurva si jo, ja, po des një njeri i madh. Bili bëllë kom që janë, pasha familjen, po, tradhtar nuk des, shpion nuk des, si jo kurvat, si jo laperët. Jo, se di që keni kundër me, jo, Ballkan më keni, po të i më vro. So këkush? Janë. Ju bëj thirrje të tonëve, like ashtu, edhe këtu. A më nimoni ju më vro dikush mu? Apo me dalë për jashtë, Për Apo më donë të ishtë? Fëtja shti blak, si se mu ka bo zhuk, shumë shkë më shkë, fëtja blak shti. Ti nuk jenë mo, e zero zibe ziben, blok. E ki për respekt blok. Për shkak si e burrit mirë. Kjo një kumet. Mu ma hiq tha. Po të me bo këtë blok, për mos e hiqe, po për të bëj këtë blok. Që mos të lo më hina kontat mi hiq, ber kurve. Ajde ka dole. Masi po dënë më vro, hajde vroni. Mos i shoni njerëzit që kanë famë, mos i ngushti njerëzit që kanë famë, se së më interesë për ju, klashari. Jeni rrugaça, rrugaça të rrugës. Kjo për i me. E për ata, publikisht, po ju them që jeni rvish rrugaça. Jeni tradhtar të vendit, tradhtar të popullit shqiptar. Si juve s'ja vjep Zoti dhe në krah tjetër kujna mënoni më rrit. O më shoni mu, i shoni tjetë, mënoni më rrit të shkret, pse jeni të vëcër. Keni qef më dorë zone, për më kallzu dikush. Kjo është e vërteta në një shifra. Pasha familjen, po. Maria e shqiptarisë, kur njetë s'ka ndodhë, diku i ka dek vlo, edhe dalin e shajnë shqiptarët për me bo emën, me bo famë. Ta keni bo, si kom fajone, si kom fajone, pasha loje, as shkau nuk e bën kështu që keni bo jo. Kjo është e vërteta, jeni lapera, edhe ata kosovarë që vinë një gjuhë njëve dyve, ata janë kurvat më të mëdhenj botë. Edhe çdo shqiptar që e një vetën shqiptar nuk vjen motë. Pse një kurva jeni lapera, përfitoni o gjak pirsa, ju keni përfitu në gjak shqiptarë që ishto keni bon. Në krah kosovarëve keni fitu pare, gjithë. Kjo është e vërteta. Ata kos mund të më gjujnë, nuk kam problem. Po ata kosovarë që vinë një gjujnë pare juve, ty kozak, një, edhe aran kurvës, d. Ata janë kurvë, s'po ja fshoj familje, po janë kurvat më të mëdhenj në botë që ekzistojnë. Pse jeni kurva me bre vepra. Jeni tradhtar të vendit. Po, që më thonë ti, se inshallah ja vçon Zoti, jo des vllau, ose jo des fëmia, ose ja vçon Zoti në taksirat, edhe des shqiptaria dhe keshi që ashtu edhe ju shojnë juve. Kjo është e vërteta. Që ju dilni dhe e lëndoni një kosovar dhe e shoni ato është vështë. Pse jeni lapera, jeni rrugaça. Rrugaçat, gëni, mos me kon ju hojnat, ju majmunat, ju laperat, që i vrani njerëzit, i kasiratni njerëzit. A di so i shku Shqipëria për para dhe Kosova. Po juve hojnav, juve rrugaçav, duhet që shto vëlla, duhet juve më myt, rene marr më shtim për me t'ju shina, unë rene marr. Duhet me dol një Albin Kurt, me orë në Shqipëri, edhe me t'ju shina, unë rene marr. Me t'ju shtim, juve hojnav, juve laperav, ju rrugaçav, ju që ngusti vllazit juve dhe i poshtërsoni shqiptarinë të nanë të nanë botës. Ju një rebelat rrugës o burr. Ku gjë s'kopi ju, veç rebela, ju ku të muni qas bëni. Ju s'kini shpirt, s'kini zemër, kjo është e vërtet. Kjo është e vërteta. Ju është Kosovarët ju kanë mojt gjithë, edhe sot i shani Kosovarët. Kosovarët ju kanë rrit, Kosovarët ju gjujnë pare, edhe sot i shani. I shani, dhe me thonë një njeri, kjo është e vërteta që i ka dek vlla, veç që jav ka fitu, ju vjen i nati edhe dilni e shani. Kjo është e vërteta. Kjo po dihet që ju keni nati mes neve. Ju deri vona keni thirrë shkije. A Kosovarët ju kanë rrit, Kosovarët ju kanë rrit, ju kanë çu për pjetë. Mos me kon na, ju s'ishit kërku shi heq. Kjo është e vërtet. Kjo tjetër që ju se pranoni, po kjo është e vërteta, pasha Allah, po. Për shkak se ju hojnat, ju rebelat, rebelat e Shqipërisë, e keni flliq shqiptarinë në anë botës. Këto din të tonë, kitë bota din. Kjo është e vërteta. Ju që e thëmë, për thet bota, thet. Pasha Allahun. Kështu pa i dhem, mos u i dhëni. Qyre tash, është e vërtetë, o burrë. Jeni rrugoqa, jeni lapera. Për shkak ju dëni me bo emën me një person që i ka dek vllau edhe dilni e shoni. Edhe tash unë bëni mua presion. Po s'më hakari më për juve, hiq. A ditë që bëja sot që jeni njerëzi. Kari më për juve, që më ushteni me fliqë, të me një s'ma një për kënë hiq. Ju dhem, e di që ju dhem, po kjo është e vërteta. Ju jeni të poshtër, të flliqt në të nëndë, ju rebelat në të nëndë, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, ju po këshyri me bo lufta, me bo marrina. Ju kurvat që jeni, TikTokët, po bëri lufta. Kjo është e vërteta, më thotë boba, rasi boba, që e keni bërë? Burgaxhi të flliqt që janë nënën. Që ju si një asë njerëz jo burë. Po vjen keq i bën, për shkak se burgaxhi o burr, burgaxhi njerëzit flliqt që shtini lufta mes shqiptarëve. Për më kallzu që më do lemni dikun ç'a s'bëni. Ju ç'a s'bëni? Preni gra, preni fëmijë, preni familje, ç'a s'bëni veç më do lemni. Kjo është e vërteta kjo. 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 A do kështu pa dhim tish. Edhe pe marr një që më ka thonë që dishin e merrëm live, ku më pasha familje po. Pasha zoti po. Ata që gjuni Kozak Braçit, edhe Aron, Aronit, Allahi familjen ja marrë, duke ja fshoj familjet të si ata, ose me dalë mi ru kifterët, jo, po jeni marria shqiptarisë, ju që shkon ju gjuni, ju Kosovo, që jeni Kosovo me zemër shqiptare, ju gjuni kurva shqiptar, që me thonë gjenazën dalin e marrojnë, e marrojnë një njeri, një njeri që i ka dek vlla dhe dalin e shajnë për me rritë fama, edhe ju shkoni gjuni, Shkoni gjuni, shkoni. Shkoni gjuni hojna, vretni hojna dhe ma shumë. Po nesër del problem me qato, edhe një mënë del problem. Pse janë rrugoqa, janë rebela. Di që të me thonë rebeli, këta janë që i kanë pre shqiptarët tonë në botës, dhe i kanë kasirat shqiptarët. Edhe i kanë, që që kanë bo shqiptarëve? Këta kurva janë. Edhe ju shkoni, edhe ju gjuni aty, edhe rënit e ta, shkoni. Bravo. Shkoni, shkoni. Shkoni për nesër ta bën ty ashtu, ta bën atij, atij, atij që ashtu. Kjo është e vërteta, kjo. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta që Kosovort jav kanë, ju jav kanë shil pak fytyrën. Kosovort ju kanë shu për pjetë. Edhe sot apet na lëndoni, na ofendoni, më nëmëni me na myt, na monë, qas më bëni? Qas që bëni Kosovorëve të shkrit? Qas që bëni? Vinë një gjinja pushim, o rebela. Kjo është e vërtetë që po i them. Mos t'ju vjen mërzi. Mos i vjen mërzi se kjo është. E hanë një ceku për 10 orë, ja fotni 50 orë. I kasirat një. Veç jo Kosovor. Po sharët të shpisë, po. As shkollës të bën që bën jo. Jo krejt, s'po foli për krejt. Ka shumë njerëz të mirë në Shqipëri. Ka shumë, po ju për veç për rebelat Shqipërisë po foli. Për ju kurvat Shqipërisë jeni. Jo për këta të mirit. Po këta të mirit respekt ju rujt Zoti. Pse ne mojnë men, kur ordi kur në shtëpi tem, të të mirët e kena fol. Edhe kena këshyrë si, e sot e kam si familje, s'po du m'ja përmen emrin, po ju veç për rebela, për njerëzit të po foli, për rebelat Shqipërisë. Rebelat e Shqipërisë, të më thonë ju hojnat, ju që i ngusti shqiptarët, ju që i kasirati shqiptarët, ju që i plaçkiti shqiptarët, ju që i shoni shqiptarët. Ja shoni njerit non në vllon, ja shoni familjen që jo dek. U hidh dhe, edhe dilni e shoni. Edhe bën ai gare se kom dit, bën ai gare se kom dit, kërë kon. E mëre bir kudre, e mëre kozak broqi me kurvë, se me nëzonë Kosovort, kozak, mujnë me që po të, që të ishit nëzonë Kosovort, hin Kosovë në herë, kanë me qimë bëth. Po thuj që kom dit, po vjen keq që po folin, ose këtë publik, kanë me qimë bëth për respekt. O bir kudre. Ditë jashtë. Jashtë. Edhe kjo është e vërteta që po e them. Mue, karin e mban për juve. Se ju një veç hojnë, rrugoqeni. Po s'po foli për njerëzit mirë. Për njerëzit mirë respekt, në të nënë botë, ku Veç për juve rebelat e Shqipnisë. Kosovë, Shqipëri, rebelat, ju s'keni që me lypë, po, si të flliqt. Ju rënëni pej gjakut shqiptarëve. Tu kasirat shqiptar, tu sho shqiptar, tu bo marrinat e shqiptaria. Kjo është e vërteta, kjo. Kjo është e vërteta. Edhe Allahu familjen ja marroft, cili gifter vjen gjunë ty Kozak Broqi. Kosovarët kanë çu përpjetë, o kozak, braçe, o bir kudre, o bir kudre, e sot del i shan kosovarët. Ju thu kosovarëve ça s'ju, ça s'ju thu e. Edhe apet e po shiti forin dhe i mashtron kosovarët. Kapi shkërdhej Kosovë për ta kari. Edhe ata që të vinë e gjujnë ty kozak, kapi shkërdhej familjen, që ata që të gjujnë, që ata kosovarët që të gjujnë ty, merre shkërdhej edhe familjen. Pse ata kanë qef që ashtu me bo. Pa sharëp të shpis po. O bir kudre. Edhe e shani njëri. Veç që vjen i nati që jav ka fitu, e ka fitu jarani. Në respekt për ta, ja unë sha zemër, është i vogël, po, po ja ka dhonë zoti. është i vogël, po është i zoti. Jav ka fut karin edhe ja ka fitue. Juve ju vjen i nati. Kupni, dilni e shani njëri në fëndëni e lëndëni. Pse jeni besprema. Jeni Unë pa moral. Robela që jena, robela dhe robel, sa ka qorë jeni, pejna jeni. A Kosovarët ju kanë çu përpjetë, shumë e shumë e njerëz ju kanë çu përpjetë. Ka dhe shumë të mirë, unë po, s'jam të folë për të mirë, se kom shumë shokë për tyne, kom shumë vllazni për tyne, po veç për juve rrugaçav, juve robelav, që ngusti shqiptarët jam të folë. Jo për këta të mirit. Kjo është e vërteta. Ti, a, që po gjuna kulloro, majmuna. Po shfamini, mos më gjuja kullore se po të shoj, po shoj, ikë se po të shoj. Po të shtëpet shoj, ikë. Ikë me këto akullore, shko që dikujt familjes tonë që ki një shpi, jaron jam. Shko se mos soj dikun poshtë të shtin një akullore, të e, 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 e i disin. Ikë. Ti je rebel, të kë rebel i tyne, edhe dje mërzi që pe foli drejtësi. Mërzit është tash, që kjo tjetër rebel që janë unë. Mos që vje mërzi. Njerëzit, Që kanë besë, edhe janë shqiptari, nuk doli me ngusë shqiptarët. Po leni shqiptarët rahat o burr. Ngusni shkijat, ngusni arabt, ngusni qini non kuj dush, po jo shqiptarëve burr. Deri kur do me shku e të ja qini non njëni tjetrin, të e vra vlla vllan, të e therë një vlla vllan, të e poshtërsu vlla vllan. Mos ju vjen mërzi. Ju ka hup dashnije, ju ka hup respekt, ju ka hup tëna i keni. Pasha familje, po. Edhe ju vjen mërzi kur të folë Rasimi. Mos të vjen mërzi. Nuk i betë jashtë. Ikni rrugaçat, ju rebelat, pej meje, pej Allahit vitamini. Ikni rebelat, mos vani këtu më shkru pa lidhje. Ikni. Ikni, si ju s'keni vleftë, ju një rebela, jeni klloshar, jeni pedera. Po ne, ju bëj thirrje këtë kosovarëve, ata që ju gjujnë, marria më e madhe. Se kosovarët ju ka rritë juve, kosovarët ju ka jav kanë jav kanë i disë dhe venin kosovarët. Mos me konë na, ju s'kishit pos buk me hëngrë, që krejt. Na ju kina rritë. Kjo është e vërteta. E di që ju dhem të dove. E di, po e pranoj shumë njerëzi, juve qënë që po thëm. Mos u prekni. Mos me konë Kosovarët, juve s'ju kanë njoft kërkush. O vlla, vra Kosova se dhe njohin Shqipnin. Po shafa mire, po. Pse një konë, e dini që një konë. Ju keni hongër bananët me, me këse, që që thoj me këse. Po sharët e shpisë, po. Kallzoj njerëzit sot edhe pak. S'kan dita që duhet porë me pagu. Edhe për ata sëmije të otër, se jeni pak prapameten. Jeni do bodoll, Pse duhet me shku në shkollë, ju s'dini tjetër se veç me pre, me gri, me vra, si sen është dini. Ju dini vllanë, vllanë e vrani. Jeni, jeni të poshtër, pa besë jeni. Qa s'bëni ju, kur jeni 3-4 vetë, ju jeni tarzana. Tarzanat më të më jeni kur bëni 4-5 vetë. Kur jeni vetën, ja shtin karin gojë njerëz guxoni me livrit. Kjo është e vërteta, pasha Allah e bë. E që kujtë së dush. Po po ta tregoj kështu pa idhnim, kështu po ta kallzoj të vërtetën. Pa sharët e shpisë, bë. Dhe me të jashtë, veç ka dhe imamin. Dhe jashtë. Dhe jashtë. Jashtë. Ju që s'bëni? Ju vllanë juve vroni për pare. Vllanë juve. Pse që si fare keni, si të prapametën njerëz jeni. Të prishtini, qanë një zezë zotit bëni për lek. Kjo është e vërteta. Pa dhe kështu pa i dhe, mos i dhëni. Pa dhe po të për ime, për ime për i thëmë. Hani me njëri, pini, edhe mas pramë të e preni në besë. Qita jeni ja. Hajde, me të petë. Kjo është e vërteta që po thëm, pasha familje, ma. A di kështu mos u idhnoni. Mos u idhnoni kështu, se e di që idhnoni pak, po që mi u po, tash jeta provon respektin. Normal që jem drejt. Normal. Këta janë pa besë, që në gjak pjesa, të prejnë për pare. Vlo vllon e myt, han e pin, për lek e myt vllon e vet. Jo krejt. Po shkak se këta janë këta janë qisi qenash janë, qisi bespremash janë. Edhe shqiptarët e mi, kosovarët e mi shkojnë hala si mledhen mend dhe shkojnë te ta. Edhe ju gjyn gifta burr.